Përshëndetje të nderuar shikues të emisionit të Arkivit në Radio Televizion e Kosovës. Janjeva, dikur një qytetë një ore, e cila është thirrje në pjesën lindore të rrafshit të Kosovës. Në vitin 1979 kishte rreth 6000 banorë. Në Kosovë njihet postierash edhe për një numër të madh të popullatës kroate që kanë jetuar aty. Sipas kronistëve të kohës, Janjeva është formuar me rastin e hapjes së minjerës në Mesjet. Aty ka fundi shekullit të 13. Gërmimet që janë bërë dëshmojnë kohën e sundimit romak, por edhe kohët më të lashta ku Janjeva sotme ishte lagje xhetarësh ku prodhoheshin metale me ngjyra të njohura, jo vetëm këtu, por edhe në botë. Kjo qytetë e njohur njihet edhe me industrinë metalike Metallac, që kishte një treg të madh brenda dhe jashtë dhe kishte numër të madh punëtorësh. Dokumentari i vitit 1979, Hallkat e varrigave të Janjevës, i autorit Andrej Morina, na sjell pamje të kohës të kësaj qytetëse dhe funksionimin e industrisë metalike të kohës. Ta ndjekim një herë dhe pastaj kthehemi prapë. Janjeva, qytetë me afër 6000 banorë, e shtrirë në kurorën lindore të rrafshit të Kosovës, është formuar, si thonë kronikët, me rastin e hapjes së minjerës në Mesjet, aty ka fundi shekullit të 13. Gërmimet që janë bërë këtu bindshëm dëshmojnë kohën e sundimit romak, e ndoshta kohët edhe më të hershme, kur Janjeva sotme ishte lagje dhehtarësh në të cilën prodhoheshin metale të ngjyrosura, të njohura jo vetëm te ne, por edhe në botë. Gjatë sundimit otoman, punimet në xehrorën e Janjevës vijojnë ende, por ato ndërprehen definitivisht me tërheqjen e ushtrisë austriake në vitin 1690. Në këtë kohë shumica banorëve fillojnë të emigrojnë, kurse ata që për arsyera të ndryshme mbetën aty, merren me të njëjtin profesion, me shkrerjen e xehës dhe gjërave të imta nga bronci që shërbenin për stolisje ose për ndonjë nevojë familjare. Prej atëhere deri më sot kanë kaluar shekuj, shumë kohra janë ndërruar, gjenerata njerëzish nuk janë më, ndërkaq zejat punorit të metaleve nga banorët e kësaj qytete edhe sot është trashëguar duke u bartur brez pas brezi. Kjo është tenan Janjev këtu, tradita, se pej ngu shkon, pej babës, djali pe mërzanatin, pej djali e qështu shkon, dhe me thonë, nas ma i mend, babgjush jeme ka punu edhe baba jeme dhe unë e punoj, pej ato jetojmë na. Kështu jetonin Janjevasit. Nga kjo dzeje siguronin kafshatën e Bukës, sepse tokën e kishin grurore, dhe jo që ishte ndodhej në për kodrina e Lugje, musiku që është vetë pozita sot me shtrirjes e Janjevës, ku shfrytëzimi i saj ishte minimal e dereqeti i vogël. Prandaj, asnjë familje kësaj qytetëse s'ua mend kur për të hequr dorë nga zeja e storgjyshërve, përkundrazi, dita ditës zgjeronin punëtorit, blenin vegla të ndryshme për to, në nëse ishin mjaft primitive. Kësisoj, deri në vitin 1947, kur për herë të parë në Kosovë, disa shtëpi familje të kësaj qytetëse, duke parë se bashkimi bën fuqin, formojnë kooperativën e parë metalo-përpunuese me emrin Kardel, kurse një vit më vonë, po kështu, formojnë kooperativën tjetër të kujungjive të ashtu quajtur Ivo Lollaribar, të cilat në vitin 1929 bashkohen të dyja dhe fillojnë të afarizojnë me emrin Kardel. Sot, kurore gjithë kësaj është industria e verigave metalik Metalac e Janjevës, e themeluar pra dikur nga një grusht mjeshtrish të rryur të metalve. Si metalci ka dalë pej neve, na jena metalci, do me thonë na jena lillën në metalcin. Metalcin nuk është rizik që i ka dalë vetë, nuk është ajo
diçka do me thonë, veç është e ka dalë pe i kësaj vendit, pe Janjeve e ka dalë, se këtu është klima është që ashtu, dhe në atlitje në tonë. Gati na punojmë, sigur me talë si që punojmë, na punojmë këtu veç ma primitivit. Une jëmë konë në metals, kur e konë dalë pe ushtrijes 49-ën, derin 54-ën. Të vona u formu pe zënatlive në baze voluntarisht. E kanë pru pe shpite vetë, shka e kanë pas ato aletat e primitive. Po e kena pas atë qësi potat ku përshkrim, do me thonë metalin, të vona ato danat për me pastruat potën, të vona të tërjeqët që kini pas poshtë, atë dheun, ato e kena punu me ato turpijat, të shpejshpijat, të limat që kena pru, me ato e kena punu. Kush e ka pas, dikush ma shumë e ka pas aletat, dikush ma pak, janë së bashku edhe kena njës me punu. Nuk e kena pas qatere as elektrik, as rim se kena pas, as kur gjo. Qështu e kena punu se o konë qeveria nevojshme për do artiklat që se kena pas lufta, fabrikat jenë prish, kur gjo se ka pas. Do me thonë minerët se kanë pas ato lampat e minerve, karabitit. Na e kena ndjerë kalupat, edhe e kena njës me i punu, edhe kena punu, sa e kena mrit, ka që dërin sa e në hazër ata po preshin për me i marrë me njës me punu, ta ndreqim tokën tone se o konë në shperdame krejtë, se ka pas kur gjo. Te vona e kena punu edhe për do nevojshme të ushtarake, turrifar punën e kena punu pe metalave, pe mesingit, pe aluminit, te vona e kena punu sahanat, legjenat, tepsijat, shka nevojshme, shka e kalip, do me thonë, pijaca, ato e kena punu, edhe tash qështu fundojmë. Qatere, kur e kom punu une, kur jom konë në metalat, jena konë 230 punëtur, edhe tash jenë për të 300, do me thonë, ajo është një përparim për ne, se ata gjinë po marrë rogën, po majnë familjen e vetë. Në të hyrë të Janjevës qëndron kuk lartë, ekran gjërë, godinë e kse industrie, bukuroshja Janjevës si që quen vendësit. Kësaj ata, si zhua bletësh, jem syen gjdo ditë për të punua në të e për të, për vetë familje të tyre, për të nesërmen edhe më të mirë, edhe më të barë të gjithë neve. Prej themelimit e dere në vitin 1977, metalci nuk diti për humbje. Ato ishin emër kuptimi, ndërka që të mirë dhe saja ishin të më dha. Përveç të ardhurave të mire personale, shumë prej tyre ndërtuan shtëpi, shkolluan fëmijet, që sot janë punëtor të mirë e të vyshëm të kësaj organizate punose, nga gjiu i së cilës u shkolluan edhe vetë. Unë jam punëtor prej 60-30, së dojnë me punu në këtë organizatën metalike Janjeve, me të vasë. Prej 63-ën kam qenë dhere 66-ën zanës ekonomin, masën dhe 66-ën e kom kryer kvalifikimin të mesën në Prishtinë. E ma të tje kam filluar me punu si punëtore. Masën dhe 69-ën kam kryer kvalifikimin nalt në obliqë e prandej gjindemi edhe ende të isot si punëtore me kvalifikim të lartë në këtë organizatë metalat Janjeve. Na prej si e maj mendë, une prej 66-ës kemi kooperu shumë mirë në këtë organizatë dhe kemi punuar me jaftë suksese, rentabile, deri me 74-ën. Deri qatë vitë, na kemi marë edhe të që rogat pjota në kapitetet, mirë kemi punuar dhe ashtu, po mendoj, kemi mëri sukseset të mëja. Me kalimin e kohës, ndronin edhe raportet ndaj punës. Kërkohej teknologji e re për punimin e metaleve, sepse ajo e vjetra, jo vetëm që ishte e tej kaluar, por
nuk siguron të produktivitet e lartë pune, kurse kushtet në të cilat punonin punëtorët ishin po ato të fill pas formimit të saj. Prandaj punëtorët e kësaj industrie me ndihmën e bashkisë së gjerë shoqërore për të pasur një mënd rezultate e produktivitet më të madh pune, nërmjet kredive bëjnë pajisjen rekonstruimin e saj me makinataria. Mirë po metalci ka rënë në një situatë as pak të lakmueshme financiare, ku po afarizon me bilanc negativ prej vitit 1977. Edhe në këtë 6 mujor, plani I prodhimit u realizua vetëm 72%, ose në vend të 391 toneladave sa qenë planifikuar për këtë periudhë, u prodhuan vetëm 283 sosh. As me realizimin e prodhimeve puna nuk qëndron mirë, edhe pse në depo momentalisht ekzistojnë rezerva prej 10 milion dinarësh, përsëri për këta 6 muajt, realizimi ishte nën plan për 59%, me që rast u krijuan humbje prej 5 milion dinarësh. Për të gjitha këto, drejtorin teknik të kësaj organizate punose të punës së bashkuar, Islam Krasniqin e pyetëm. Shokëritor, ku janë shkaqet e mije afarezimit e tillë negativ? Po si shkak kryesor I një afarizmi kaq të dobët të kësaj organizate mund të them qëndron në vetë teknologjinë, gjithsesi në mos përvecimin një teknologjie të re, me qenë se kjo fabrikë me rekonstruktimin në vitin 1976 prej një teknologjie mjaft primitive ka kaluar në një teknologji mjaft moderne dhe mjaft bashkëkohore. Si shkak I dytë mund të cekë mungesën e kuadrit, gjithsesi fluktimin e kuadrave prej kësaj organizate, me qenë se edhe vetë organizata nuk është në gjendje të siguroj një stimulim të përshtatshëm për kuadrat deficitare. Mandej, mos rrumbullaksimi I programe investusi I cili ka filluar veç në vitin 75 dhe ende nuk është krye, mungesa e vegle të punës, gjithsesi e vegle për injektimin, gjithsesi për kalupimin ose fabrikimin e prodhimeve tona, mandej një asortiment mjaft heterogjen I prodhime, mos përvetësimi I prodhime të reja, gjithsesi programe të reja, edhe mund të cekë se ka dhe shkaqe subjektive, gjithsesi disa dopsi mrena në kolektiv. Prej ty në mund lirisht të them edhe stimulimi I si pas rezultateve të punës dhe mos organizimin e frymën e ligjit punës bashkëpunë. Krejt rrumbullaksimi I programe investuese me zgjerimin e halave prodhuese, po mënoj edhe me rekonstruktimin e fabrikës, me modernizimin e halave prodhimit të tjera, pajisje ka kushtuar rreth 18 miliard dinar të vjetër. Kryesisht, pajisjet janë të importit, gjithsesi të shteteve perëndimore, ose sërish kjo pjesa e re e fabrikës, ose më mirë të them galvanizimin, veshja galvanike metaleve, e prodhime ose finalizimi. Procesi I punës në atë pjesë është krejtësisht I programon dhe automatik. Maqinat të cilat janë ble, po mënoj me injektim, të cilat janë të dedikume për injektim në presion, edhe ato mjaft kanë kushtue, mandej laboratoriumet e ndryshme të cilat janë të pajisuna me pajisje më moderne, si për shembull absorberi atomik, I cili ka një fushë veprim të gjan të aplikimit të ti, pajisje të ndryshme. Ova e përsoj që limita, po e Irani e bila vodena, ja të I komore dhe poslenja, po e të mdoza 1949-21 aprila, po e të mrani radio rëzmi shkullitën, në të preshë ove I povedo të Kjo që po duket, pra është dëshmi se pa tjetër,
është dashur të investohet në teknologji të përsosur. Pastaj, Paroka na tha se ky procesi I prodhimit nuk pat mundësi financiare të ndërohet, nga se u investua në pjesë të tjera ku teknologjia bashkohore ishte më së domosdoshme dhe nevojshme, ndonëse për shkaqe objektive që në atë botë në rastin e blerjes së tyre nuk patëm llogaritur si fjala vjen në kuadro të specializuara që do të punonin në to e sot po kemi të lashe dhe ende s'po mund të më këmbemi ku si pasoj janë përveç të tjerash të ardhurat e ulta personale a Matej Roka. Kardat personale janë të punëtorët shumë I dopshëm. Sot në punëtorët përmendojë me kvalifikimet larta dere 420.000 dinar e ka rogën, a prosek është 350.000 dinar për gjithësi punëtorëve. Ne këtu në fabrikë kemi 12 inxhinierë të profileve të ndryshme, punojmë pa ndërprerje me plot elan, pa marë parasysh që I kemi të ardhurat të vogla. Po thëmë të vogla në krahasim me institucionet tjera edhe fabrikat tjera. Shkaku kryesor për të ardhurat tona kanë qenë vënesa e investimeve, për të ndërtimit, edhe tjera gjona objektive. Konkretisht, sa keni të ardhurat ju? Po konkretisht të ardhurat të mija, jam inxhinierë teknikës, Në vendin e punës drejtori mirëmbajtjes janë 550 deri në 600.000 dinar. Po që ashtu gjinden, në qatë situatë gjinden edhe kolegët e mi. Në 77-ën ka një rogë pëllot në përmes që mi shkua në përmes të organizatës pëshirët punëtorve ka sindikate dhe prap ashtu në përmes të vimit punëtorve. Në 78-ën vit na tanë komendoj krye të vimit punëtorve dhe pëshirët punëtorve ka pëllu qasin njësoj që shtune, gjdo shtune prej 15 qërqorë kemi organizuar të punojmë gjdo shtune, s'ka pas pengesa prej kur farë anë e punëtorisë ku ta di, ata punëtarët kanë dashtë edhe me punu qak dhive. Kjo fabrik disponon me punëtor shumë të mirë, po thëmë se jenë punëtor jashtë zakonisht të mirë. Dhe besoj, më vërtet, kjo është ndoshta prej asaj se kanë trashëgim edhe punojnë mjaft edhe të shpia. Na do që I kena dalë pej metalësit, nëse kena arru metalësin, na atje kena edhe zemrën edhe shpirtin. Edhe sa ishte të na, më konë nevojshme të shka, na po këthemi prapë për njëm tone, si kuadrat, si qashtu me inimu, po së është nevoja, ta shvinë inxinerat, ata kanë teknikën e tre, ma mire, sene. Edhe do treja të I familinë tone, do me thënë, bitë e mija shkojnë atje, djemë të mija shkojnë atje, po inë në punë, punojnë poshtë. Përkundër vështërsive financiare e të tjerave me cilat po ballavaqohet industria e verigave metalik, organizata sindikale saj bëri dhe po bën çmos që punëtori saj të mos ndiej as pak të krizë momentale. Transporti I punëtorve prej Janjevës e fshatrave për rreth deri në industri funksionon mirë. Për këtë qëllim kanë autobusin si dhe një minibus I cili qarkullon në relacionin Prishtin-Lipjan për në industrinë e tyre. Edhe restoranti I ushqimit shoqëror I plotëson të gjitha nevojat e kolektivit. Punëtorët shujtën nxehtë e marrin falës. Këtu s'është në manash as rekreacioni punëtorëve.
Ata së shpejti do të kenë stadiumin e futbolit, por do të kenë edhe salën e ping-pongut dhe ato të shahut. Para dy vjetësh, kolektivi dërgoi në pushim jetor në Bregdet 10 punëtorë më të vjetër të kësaj organizate. Ky kolektiv deri në fund të vitit do t'i ndaj 9 banesa, ndërsa një numër punëtorësh të tjerë këtë çështje e kanë zgjedhur më parë, duke e ndërtuar banesa individuale, për të cilën gjehet deri më tash u ndan 20 kredi në lartësi prej 10 deri 50 mijë dinarësh, thot kryetari i kësaj organizate Skender Bikliqi. Unë e kom marr kredi para 8 vjetë, 2 milion dinarë mi ka dhonë vjetër si përmarja, edhe pas kom dimu e pi rogës, pas u hapi shëshnis edhe kom dëtush të pinë, time, kom, sotë, një njëve. Punë në këtë fabrikë për 1957, rogën e kom 420.000 dinarë, i moj 4 antarë, i kom 4 fëmi, edhe për kësaj rogë egzistoj. Edhe masanej, këtë fabrikë, kom morë një farë shërblimi për kryetari Titës, masi që lëshu fabrikën, kjo farë objekt i janë tu. Kom dërtu një shpi. Të mirët e këti kolektivi do t'jeni edhe më të mëdha me më këmbjen e ti. Në këtë punëtorët shpresojnë me plot optimizm, aq më tepër kur këtë ditë është duke punuar grupa punuese e formuar në kuadrë të organizatës, por edhe më gjërë për stabilizimin ekonomik të metalcit, i cili është duke i shiquar mundësit për sanimin dhe te kalimin e një mënd të kësa gjendjeje. Me qenë se fabrika jonë ka një fush veprim të gjanë të veprim të rrisë i saj, është mjeft fleksibile, është mjeft elastike, mund të t'i adaptohet prodhime të ndryshme. Me siguri, zgjidhja që ndronë në kooperimin industrial gjithësisht me afarizmin, me teknosistemet ekonomike, si është për shumë gorenje, velenjes, alfa e vranjes, metalë që i bitolit e i manastirit, mandej Ramis Adiku i Pejs, Kosova e Montajës, Energo Investi i Prishtins, Amortizator e Prishtins, mandej provojmë edhe për HTD të Ohridit, gjithësisht pjesë të Zastaves, edhe pjesë tjera nga serie e vogël, që asë janë interesante me i cekë me këtë rest. Sa të tjetë? Shqipja, qëfar dhe tjetë vendimi këtyre prodhimeve me organizatat kooperuset e cilat i përmendet? Po vetëm me Gorenjin e Velenjes parashijet gjithësisht kemi kontaktet e para dhe deri në fund të vitit besoj se do të himne një program të tilë, program mjaft ambicioz dhe sa për fillim parashijet një vletë prej një bruto produkt prej 7 miliard në vit. Ndërsa mundësit janë deri në 15 miliard kooperimi. E vetë një gjohë që në ashtuin me mbetë dhe unë dhe gjithë shokë tjerë besim e shpesë edhe besojmë shumë jemi të bindun në te që do të nesë do të kemi një sukses edhe një zhvillim më të madhë sa i përket prodhimit. Kolektivi prej një grupi zejtarësh që pat qenë formuar i pari në Kosovë, i cili sot për shkaqe të përmendura afarizon me bilanc negativ, fort shpreson pikë spari në forcat e veta e pastaj edhe në ndihmën e gjërë të bashkësisë shoqërore. Për këtë do të ndihmoj edhe sigurimi lëndës së parë nga Trepça. Atë botë, kur do të këndellët, ne përsëri do të shkruajmë për metalcin, kurse këtë gjendje të tashme do të përmendim vetëm si shkoft e mos u harroft, se do t'i qasim i perspektivës së një mënd të këti kolektivi e cila pritet në një të ardhshme shumë të afërt.
Por sa banori ka sot Janjeva? A jetojnë ende kroatët aty dhe si është jeta në përgjithësi sot në Janjevë? Detajet do t'i ndjekim përmes historisë së gazetarit ton Gjeladin Rezgjetin. Pamjet me shtëpi karakteristike të Janjevës, ndërtuar kush e dikur, me gur të latuar dhe qerpiqe balte, rrugët e ngushta pa njerëz, janë imazhet që flasin dhe akuzojnë njëkohësisht për izolimin, pa perspektivën, harrimin dhe mungesën e shpresës. Ora jetës në Janjevën e vjetër, sikur është ndalë tërësisht, portat e shtëpive janë mbyllur me dry, gardhiqet janë kalbur, oborët dhe shtigjet i kambulluar bari dhe balta. Kjo është histori, kjo konën, një ko që shme thonën si koloni. Të vëna janë shumë u bonën katuni një Janjevës. Dëshmitarët e kohës flasin se kroatët e Janjevës pikën prej zori. O punja Janjevës janë dolin para luftë dhe mas luftë. I sheshe e lërë, tha, neve, tha, sërpë, tha, për naj myshin, tha, atje, na, tha, juve, kena më ju prej kredve, krahat, sa kanë mujtë kanë mujtë. Këmbana e kishës në qendër të Janjevës thërret besimtarët në lutje. Ata janë fare pak dhe me hale shumë. Apotheoze kohës është u i pishëm që sigurohet me shumë vështërsi për familjet me skamje dhe mjerim social. Për u jekmi shumë, katastrofën, shta bojnë një qesh më qëkonalt, bojnë me kolica ujë, në dorë, se që pëmë shenjë dhe vetë. Ujë, këtu ujë që jam shojnë regullisht, kur të jo. Në Janjevë mësuam të kënë mbetur të jetojnë vetëm ata që s'kanë pasur katë janë bajnë tjetër kënd. Zejet e dikurshme nuk janë më, s'janë më as prodhimet e nduar-nduarta që mbushnin pazaret e Kosovës dhe më gjerë. Toka e paket bujqësore ka mbetur pa zot, është mbushur me thera, pun nuk ka. Kanë punu krahat me hekër, me plastik, me... Zonata u shku maqina krejtë u avaga u për hekre këshit. Po vjell për hekre. Kanë sit kre. Qa këni punu ma shumë për para? Për para e vjella vneshtë, Prezanotit. E zanat plastika, ljuga. Dikur në Janjevë ka ekzistuar dhe një fabrik me rrëth 300 punëtor, por... Metaliku i Janjevës, njërën nga fabrikat më të përveçme në Kosovë, thuja se tërsisht është e shkretuar. Ne trokitëm në portat këtu, por nuk takuam dot njeri. Askush në Janjevë nuk din të gjë, nëse kjo prone dikur shme shoqërore, është privatizuar ndërkohë. Janjeva me panoramat domethënëse dhe vlerat materiale që meritojnë pa më dyshje kujdesin e UNESCO-s nuk po rritet, ajo na than po fiket, shpjegimet për gjendjen mungojnë. Atë kjo ishte e tëra përgatitur për këtë javë për emision Arkivi. Mos harroni, emision Arkivi do të mund ta gjeni edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube. Linkun dhe më të rejat për emision Arkivi do të mund t'i gjeni në faqet tona në Facebook dhe Instagram, Arkivi RTK. Dhe aty do t'ju shfaqet edhe linku për më të rejat e emisionit. Faleminderit që na ndoqët për këtë javë dhe mirëpafshim javën tjetër.